ajo që kemi dëgjuar të paktën në 48 orët e fundit është diskutimi e para për trajnues të perëndimit, mund të ishte amerikan në Ukrainë për të mësuar se si do të përdoren armët që do të vinë, meqense janë moderne dhe sigurisht që duan testuar së pari dhe më pas armët a mund të përdoren edhe brenda Rusisë apo jo, dhe këtu ka përsëri ndarje NATO dhe shtetet anëtare të saj. Pasoja do jenë serioze, thot Putini, dhe e para, ka gjasa që këto armë përëndimi tashmë të jenë përdorur brenda Rusisë, se për shembull janë diskutuar shumë ata kamsët, po duhet ta saktësoj, nuk mund të përdoren pa të dhënat e inteligjencës satelitore të zhvilluara nga teknikat aleancës. Ka siguri që janë përdorur? Domethënë, nëse do ishin përdorur, Rusia do ta kishte kuptuar? Atëherë ta fillojmë nga kjo e fundit. Nëse do ishin përdorur, do ishte kuptuar, sepse në çdo fushë betejë ka analiza teknike, analiza taktike të armëve që përdoren, të dëmëve që sjellin ti etj. Kështu që nëse do ishte përdorur, në gjykimin tim, do të ishte hasur minimalisht nga shërbimi i inteligjencës mbrojtjes ruse dhe të jemi të sigurt që do të ishin bërë publike, duke etiketuar apo duke kërcënuar perëndimin. A mund të përdoren një fushë betejë, gjithçka përdoren. Çdo armë konvencionale mund të përdoren. Çdo armë e cila është sipas rregullave të angazhimit në një konflikt mund të përdoren, duke hequr armët e dëmtimit të masë, armët kimike etj., të cilat janë të ndaluara me konventa. Rusia her pas here ka deklaruar që mbështetja e Ukrainës nga perëndimi do të pasojë kolosale, katastrofike etj., etj. Pra këto nuk janë deklarata të reja që ka ndodhur nga kreu i Kremlinit. Këto deklarata ka qenë ditën e parë dhe Putin duke parë her pas here humbjet që ka, duke bërë her pas here analizat e humbjeve në kosto, në mjete, në jetë njerëzish në Ukrainë, e cila ka dalë totalisht jashtë parashikimit, patjetër që dozat e kërcënimit të shtohen. Mos harrojmë dhe që në realitet Rusia kur nuk pretendonte të ishte në këtë pikë, po edhe perëndimi nuk mendonte që Rusia do të zgjaste kaq shumë. E kuptoj. Pra,